vion edhe në gjykata. Ti vetë, me perceptimin tënde, duke parë edhe ato që ndoshta ti ke kaluar në kurriz, por që i ke mbajtur të fshehura, unë e di se ti nuk do t'i thuash, mund të ketë ndoshta një prapavi ai aksident apo jo? Jo, më po e them kështu, 10 ditë pasi unë kam dhënë një intervistë, kam dhënë dëshminë time në parlament, në 23 nëntor të vitit 2016, u aksidentua dhe të kishe humbur jetën vajza ime, po mos ishte gruaja ime atje, me makinë. Më në palogjikshme. Kam mjaftuar ambasadorin e Shtetit Bashkuar edhe Akiçakun, që ka qenë drejtori i përgjithshëm. Urgjent. Është hetuar dhe tani s'ka marrë përgjigje. Pastaj ka ndodhur gjëra të tjera. Kjo është. Për cilën çështje ishte? Dëshmia në dëshmia për privatizimin e OSSH-s. Pra, pse të mos mendoj unë që tani kur gjendet prap ky person, që i thon prap Sali, edhe Sali Berisha, prap tentohet tani, a është kjo rasi, nuk e di, ta hetojnë. Pastaj ka qenë dhe rasi Kosovë. Por pse po nuk po them vetëm për të? Po e them për diçka tjetër. Nëse do të kemi 1 2 3 gjyqtar, këta do merren me këto gjyqtar dhe do gjejnë këto që po gjejnë. Por nëse ne do vendosim jurin çfarë do bëhet? Vendosim me numër tek 11, 13, 15, 17, 19, dhe 19 e ka në Amerikë, mund të edhe ishte një, nuk e di. Me qytetar të arsimuar me integritet, të cilët nuk mund të korruptosh gjithë, dhe s'mund të ja vrasësh fëmijët gjithëve këtyre. Bollë dhe me gjyqtar, të cilët gjyqtari duhet të jetë vetëm për procedurë atje, edhe të jetë një procedurë atë që thotë Albani me drejt, ku jo të bëhet noter vetëm i prokurorit. Se avokatët nuk kanë akoma peshë. Që se kam peshë avokate e Berishës, e kam peshën prej Berishës. Nuk është se kam nga vetja. Pra prej pushtetit politik të tyre. Prej klientit. Edhe e, prej, avokatët nuk kam peshë. Nuk është i barabartë me prokurorin. Se ti shkon atje në sallë dhe i gjen prokurorin që ka hyrë nga i derë mbrapa, për qafe me gjyqtarin dhe ri prapë dhe njërë mbrapa me gjyqtarin pasi ka ikur ti. Që këtu kam baruar gjyqi. Është kotit flasim. Kështu është realiteti. Edhe hane pim bashk, e ku ta di unë dhe bende biznes bashkë. Jam bërë një sindikat, gjyqtar prokuror. Jo, a ka drejtësi, zbatoj ato norma, qoftë edhe kundër interesit dhe dëshirës tënde. Kjo është. Dhe për këtë them, edhe për Berishën, mund të shqiptari më i zi që kam njohur, po i takon një gjykimi drejt, edhe nuk ja ja pun këtë. Ja jep qenia ti, ekzistenca ti. Janë 30 drejta universale, që nga 28 janë sankcionuar nga United Nations. I takojmë, duhet të edukojmë shqiptarët edhe njerëzit edhe në përshkolla. Kush janë 30 drejtat e tyre? Ti din që ka diskriminimi. Kjo të, po drejta kryesore është për pas një gjykim drejt. Dhe aty ka lindë imuniteti. Që viti 1200 për pas një gjykim drejt. Të baronëve anglisë ka shihin mbreti John të Maja Kartës. Pra duhet të fusim konceptin, kemi nevojë të jurive të dalim. Të dalim nga ky skematizëm. Edhe ti themi edhe vetingut, tani ndash vazhdo me ata hapin e breshkës, ndash mos vazhdo, neve do kemi një uri njërës e nga jashtë, duhe njërës nga jashtë sistemit tjetër. Prap me këta njërës, kjo unë shokë të një... Po, për të mbyllur, për përfëndurë e me dhe mbyllur. Pak avokat ka Shqipëria se ky është rinë moshtë tani. Unë dhe 70 vjetë ikin dalë pension. Pak avokat ka, apo 10 vjetë, pak avokat ka Shqipëria, që për 6 muaj, ai mori me 8 plasë ai zotëria, kur mori pushtetin, me 6 muaj në ato kurset e pepave, edhe i kemi akoma gjyqtar sot. Këta janë bërë avokat. Kanë kaluar 6 vjet minimumi studime të tyre, mos them 7. Këta 6 muaj ti bësh kursin, ta dalin super gjyqtar dhe prokuror. Ne s'kemi nevojë të ngelim aty tani me docit kapica atje. Në këtë moment. Pra është e mundur, Shqipëria sot i ka kapacitetet për të bërë një drejtësi të re në thelb, në formë edhe në procedurë, në gjitha rastet.